Kiara gatuan për Luizin, Luiz nuk pret dot ushimin dhe han në qaf Kiarën, ndërsa Kiara vazhdonte të gatuante, Luiz e shikonte me vëmendje, duke admiruar çdo lëvizje të saj. Ai nuk mund të mos ndiej mirënjohës që e kishte në jetën e tij dhe e dinte se donte ta kalonte pjesën tjetër të jetës me të. Ndërsa ajo e trazonte tenxherën, ai ju afrua nga pas dhe i mbështjell duart rreth belit të saj, duke shtypur trupin e tij mbi të sajin. Kiara lëshoi një qeshje të butë dhe mbështeti kokën pas në gjoksin e Luizit. Ajo ndiej e sigurt dhe e dashur në përqafimin e tij dhe e dinte se ai do të ishte gjithmonë aty për të pavarësisht se çfarë. Teksa qëndronin aty. Duke shijuar shoqërinë e njëri tjetrit, aroma e ushqimit pushtoi dhomën, duke i bërë Luizit të rënkonte në pritje. Kiara u kthye dhe i dha një puthje në buzë Luizit duke i thënë: "Darka është gati, dashuria ime." Të dy u ulën në tavolinë dhe shijuan ushqimin e shijshëm që Kiara kishte përgatitur për ta. Ndërsa hanin, ata folën për planet e tyre për të ardhmen dhe atë që donin të arrinin së bashku. Luiz nuk mundi të mos buzëqeshte teksa shikonte Kiarën. Ai e dinte që ajo ishte e vetmja për të dhe ishte mirënjohës për çdo moment që ndanin së bashku. Ai u afrua dhe e mori dorën e saj në të tijen, duke e shtrënguar lehtë dhe tha: "Të dua." "Kiara, faleminderit që je këtu me mua." Kiara i ktheu buzëqeshjen dhe i tha: "Edhe unë të dua, Luiz. Unë do të jem gjithmonë këtu për ty." Ata të dy vazhduan të hanin darkën e tyre, duke shijuar shoqërinë e njëri tjetrit dhe duke u ndier mirënjohës për dashurinë që ndanë.